Fatkesit ndjekin njëra tjetrën për këtë familje prej 7 antarësh në fush Bulqiz. Krye familjar Rasim Feti në 2004 është aksidentuar në minierë në nivelin e 15 dhe e kanë vetur invalid. Familja e tij tashmë duhet të jetojë vetëm me pensionin e tij. Varfërinë ekstreme e kanë ndjekur dhe fati i keq pasi mesditën e së dielës shtëpia e tyre është ndjekur tërësisht prej një shkëndije elektrike. Do të ishim me fëmijët aty me kur erdhën këto komshia dhe na thirrën dielën sa se u doli që të merrna thas. Kur dolëm ne pa më shtë plagë madhe, u mundova me mjetë me huje, me kova, me gjana, pos unë jam invalid. Ku je pra? Jam brenë në njërë. Komuna e Fush Bulqizës ka përgatitur dokumentacionin e nevojshëm që familja e minatorit invalid të dëmshpërblehet, por derisa kjo të konkretizohet, të shtatantarët duhet të jetojnë në qiell të hapur.